Ti fundi këti sezon të Prives ju sjell këto ekskluzivitete. Cilat ishen vështirësitë e realizimit të klipit Buste Kuqe nga Yll Limani? Ka qenë një skenë bagje e komplikume për mu realizu. A ndjen vetën Tupac dhe kur dhe shfaqet Arbenita në ndonjë klip të Ferrës? Estrada pa Ferrën? A i kanë kërkuar ndonjë herë favore seksuale Estrada Alaudin Hamitit për pjesëmarrje në ndonjë emision? Në kutinë e pyetjeve përgjigjet Getinjo. Ti kur do e gjesh shpirtin tënd binjak? O, vjen një lojnë të hidhuro. Motrat Mustafa realizojnë albumin e 45 në karjerë. Jehona nga yjet botërore e Put Kosovo in the Map, Çmen Serbët. Këto janë vetëm disa nga lajmet, të shtunë në orën 19:00, Prive emision me Liberta Spahion.